Mirë, dua të dalim pak në Kosovë. Në 24 orë të fundit, në fakt, dy gjëra që tërheqin më shumë vëmendje, ose pak të në mua, ishte një deklarat e Jeff Hovenier, i cili u detyrua dhe njëherë të kujtoj Kosovës se shtetet e bashkuar nuk e ka ndryshuar qëndrimin, që janë në kratë Kosovës, mbështesin pavarësinë e Kosovës, institucionet e Kosovës. Nga ana tjetër, shohim një marveshje për marrëdhënie strategjike në fushën e energjisë mes Serbisë dhe shteteve të bashkuara të Amerikës. Pra sikur kemi ndryshuar vendet, nuk e di domethënë çfarë po ndodh. Jo, nuk kemi ndryshuar vendet, po kemi ndryshuar të themi mënyrën se si perceptojmë. Që do të thotë, njerëzit që din të shikojnë dhe mua më erdhi mirë që ju sollët të krahasim, din të shikojnë realitetet. Njerëzit të cilët nuk duan të shikojnë, nuk shikojnë realitetet. Do më thënë, i mbyllin sytë vetë. Çka do të thotë? Interesat më të mëdha të shteteve të bashkuarat Amerikës janë interesat që konvenojnë me sigurinë e tyre kombëtare, që konvenojnë me interesat e tyre. Dhe duhet kemi parasysh që shteti Amerikan nuk ka të themi aleancat për jetëshme. Vetëm të themi historinë për shembull, të dini se çfarë përpjekje ka bërë Indiri Churchill që të fuste shtetet e bashkuarat të Amerikës, që Anglia dhe shtetet e bashkuarat të Amerikës janë një në luftë, është e pa imagjinueshme. E pa imagjinueshme. Kur mendohesh që gjithë Europa do binte në thundër naziste. Ndërkohë që në Kosovë na nuritën me fjalët e një ambasadori që e ka detyrë të institucionit të tij, po dhe detyrë të përfaqësimit të tij, ashtu si Zoti Hill në Beograd, që ka qenë një nga skeptarët e bombardimeve, kuptohet që edhe këtë duhet ta themi. Media serbe ose vetë Zoti Hill tregon vetëm takimet si përfaqësore që ka me autoritetet serbe ato ku ai mundohet të mikloj. Madje që ka pasur edhe deklarata gati e kështu. Por takimet e tjera, dhe unë besoj që ai ka shumë takime me autoritetet serbe, nuk tregohen. Qoftë kur i vendosin vijat e kuqe, siç ishte kur erdhi shefi CIA-s po dhe të tjera. Dhe në këtë rast, duke ardhur në te Kosova, Kosova duhet kuptoj që nuk është më në tryeza. Kosova nuk është më në agenda. Kosova është thjesht një çështje si shumë çështje të tjera. Dhe të paktën në mendimin tim, kjo ka pozitivitetin, sepse ata po rriten në shtetformimin e tyre, me pengesa, me probleme, me tjera. Kurse nga ana tjetër, duhet të shikojnë që të kesh përbri një aleat si shtetet e bashkuarat Amerikës, që ndimojnë me logistikë, që i kanë vënë në ndim të gjithë burimet e informacioneve të tyre, që mundohen vazhdimisht të ndimojnë, të këshillojnë përsa i përket politikave të brendshme. Unë mendoj që ata duhet të jenë më të vëmendshëm, autoritetet kosovare. Po me çfarë shikoj, edhe deklarata e Zotit e Hovenier, është një deklarat për të dhënë oksigen të paktën deri në zgjedhje. Është për të dhënë oksigen të shikojnë, apo për të mbytur shumë zëra që kanë filluar tashmë të vënë në dyshim, sepse unë i shof analistët në mediat e Kosovës që vënë në dyshim partneritetin e shteteve të bashkuara nëse është me Kosovën apo është me Serbinë. Pra, e shohin shumë ndoshta në mënyrë elektorale edhe marrëdhënien me shteteve të bashkuara. Të them diçka dhe kjo është pjesë e formimit tonë. Nuk mund të flasësh për çdo gjë. Dhe mua më vjen keq për një pjesë e kolegëve kosovarë që janë futur dhe ata në fushat. Ndërkohë që duhet të interesohen shumë mirë dhe të shikojnë vendin e Kosovës, po dhe realitetin e Serbisë. Vërtet Kosova nuk ka lidhje me Serbinë tash, por veç se duhet të shikojnë që çdo projeksion i Serbisë ka lidhje edhe me Kosovën. Dhe po nuk i panë mirë këto, asnjëherë nuk do gjykojnë mirë për Kosovën. Ata janë të dënuar që edhe në të ardhmen, politikën e tyre ta kenë shumë të kujdesshme dhe të shikojnë realisht ku rre Serbia, ku shkon Serbia. Është e pamundur që Kosova të ndahet nga Serbia përsa i përket të themi
projeksioneve ndërkombëtare politike, do ishte fat i madh në qovë se në të ardhme Kosova do fuqizoj ekonomikisht në një mënyrë të tjilë që e para të arrinte të diskriminon të pozitivisht serbët, po të diskriminon të një pozicion të tjilë që ata vetë të bëshin barierë për ndërhyrjen serbë. Dhe dyta që është më rëndësishme, të vinte koha pak nga pak që ata të heqin dhe këto pengesat e fundit me Serbinë që do duan vite. Ju e dini se në mes janë pensionet, ju e dini se në mes janë burime që ata i kanë përbashta, e tjera, e tjera.